nga na vjen e keq janë shqiptarëve. Aha, mjerisht duhet me kuptu të gjithë ligjen e Zotit e dashnin për njën tjetërin. A të mekum, a të kontar me. Kvinë në së mekum, e së të kontar me. O me mu, thotë Krishti, o kundar me jetë. Kush nuk është me mu, është kundar me jetë. Në kuptimin e veprave të mira. Se mira kërkon gjithmonë me gazmu zemën e të voshnit, zemën e tjetërit. Për të mos humbur asnjë prej intervistave në Real People, bëni subscribe në kanalin e Euronews Albania.